Mi të dashur, si shtë ndoqët, dhe me sigurim e vëmëndje keni lexuar dhe gjithë përbërësit e pjatës së parë me taliatel, do të kalojmë në një pjatë tjetër. Jam me shefin e restorantit, me Enkeletin. Enkelet, që të bëjmë tjetër? Pjatë, për pjatë të dytë kemi vendosur të bëjmë një pjatë tipike, tipike amerikane, e cila është gogja e pëlqyer, gogja e shqidur, kemi pulë organike, të cilën e marim në Mallacaster, një fermë, nuk e di a duhet ta përmend emrin apo jo për reklam, por është një nga fermat që prodhon pula organike. Shumë bukur. Ha? Kjo është gjë e mirë shumë. Po. Shumë gjë e mirë. Mirë, që ushen në natyrë, janë në majtë malit, jo në majtë malit, janë në kodër edhe lëvizin në përlëndin. Shumë bukur. Përveç se ushqehen edhe me misra, kuptohet edhe po, po, të zonës. Atëherë, për këtë pulën do na duhet miell, po. Erza Cajun, po. Të cilat ne i përzijem vetë, janë rreth 20 lloje erzash, që japim shijen e dorë, do na duhet sallat lakre, të cilën ne e quajmë koslo. Është kjo lakër e grirë në lakër e gririmët me karrota, me çepënjon, me majdanoz. Është pak a shumë si kjo sallata e lakrës që bëjmë ne, e thonë, po, po ne kemi këtë stilin amerikan. Ka një përzierje me majonez jo këshu apo jo? Po, ka pak majonez të cilën dhe atë e bëjmë vetë me vaj ulliri. Po, shumë e. Pak salckosi, pak lëngë molle, dhe më thënë është një përzierje që jep shije. Jep shije, atë e kemi mjellin. Po. Neve nuk ka nevoj ti kriposim, po themi, kulat, pasi gjithë kripën dhe erza do i kemi ke mjellin. Mjell. Do i kalojmë në mjell. Atëherë, kemi mjell i shtojmë erzat, keshën. Paka shumë, me nga që kemi kohë dim. Stil indian gati, ha? O ka na fërsi atje? Paka shumë, të gjitha kulturat paka shumë njëra teknika përdorin nga tini. Pikërisht. Përdorin shumë këto erzat. Erzat. Ndryshme, pa. Atëherë, mas e kemi lyrë këta, do na duhet pak miell, pak më falë, vez me qumësht. Po. Që ta rejkim, të lutëm plodi. Edhe vez me qumësht. Qumëshin e kemi këtu. Po. E na më mungon. Ja, dhe... Do të thënë, duke kaluar pulën, po them për një situasht një recekt ndryshe, duke kaluar pulën në vezë, në mje, në peksimade, kemi bërë një shnicel. Paka shumë, paka shumë e stilistikë. E njashme, paka po jo. E njashme, paka po këtu dominojnë këto erzat. Erzat. Erzat dhe salca në fundë, që ne do e lëjmë, pasi do të shojmë. Do të shojmë, mirë shumë. Mirë, tani... Dhe i sa Klotit të najapi tasin, ne sjarojmë këtë qumshin dhe vezën. Duhet jetë sa qumësht në peshë, aq vezë. Po, aq vezë. Po. Një vezë është rreth 50-60 gram. Po, që ne do e bëjmë amëndi. Po, bëjmë amëndi. Po, ne do e bëjmë amëndi. Po. Aq edhe qumësht. Vetëm me vezë nuk mund ta bëjmë, sepse na del si një kotolet e trashe. Pa tjetër. Ne nuk e duam. Pa tjetër është. Ne duam të marri sa më pak miell. Si është për shije. Atëherë, po hedhim. Rreth 100 ml qumësht. Qumësht, po. Si me thënë, gati gjysëm gotë e qumësht. Një gotë qumësht, po thema. Një gotë e pak. Një gotë është 200 ml. Varet nga gota, se kemi gotë të duaj. Varet nga gota, ashtu. Atë herë dhe i hedhim 2 kokra vezë. Po. Që variojnë të 100 gramësht. Që variojnë të 100 gramësht. Dhe këtu nuk kanë nevoj që ne dhe të... Të lutëm Klodi një piru. Nuk kanë nevoj që ne të hedhim kripe edhe piper. Po, sigurisht se e thamë. E kemi hedhu, kemi hedhu, kemi hedhu. Po. Falem dhe. Shko, këto janë pjata dhe edhe të shishme, receta edhe të shishme, po edhe të shpejt atë mundë. Janë bëshë relativisht e shpejt. Relativisht e shpejt. Mund të bëjnë dhe në qast, apo jo? Po, pa tjetër, në qast. Në qast, po shumë jemi në tryezë, kemi salatat ndryshme, apo salsa si që e tha dhe juve. Dhe këto bëjnë në qasë të ngrota. Po, po. Apo ka nevoj që pulla të marinohet për para? Atëherë. Si me ndonë? Pullën edhe e marinojmë. Marinojmë rreth 2-3 ditë që ti javim shijen që duham.
Ne e marinojmë një brine që quhet, një tip salce, tip lëngu me erza më kështu. Të japim shijen që duam. Më pas e kalojmë pulën ke mielli. Kemi copat ndryshme, kemi crown, kemi shpatullën, kemi kofshën, kemi dhe fileton. Zgjedhjen e bëjmë vetë, si të duam. Zgjedhjen e bëjmë vetë. Tutje ne shërbejmë që ti të kesh paka shumë gjysmën e pulës. Kuptohet të pastruar nga koska që duha bëjmë njerëz e sa më të thjeshtë. Ngrane? Pa kocke lëmë, sepse kocka shije, gjatë kohës që ja do piqet, kocka do lëshoj shije në vetë. Po pa tjetër e shus. Atëherë. Me dhe një pjot? Që recetë e thjeshtë, juve po e ndishtni, por edhe në qofë se nuk arin të bëjmë do të në shpi, se nga një në ambisat ankojmë, jo, s'kemi kohë, do dalim, apo do shkojmë në punë. Po, është lehtë divisht e thjeshtë. E thjeshtë. Por, në qofë se sarin do të bëjmë, do vim të shihojmë. Po, pa tjetër. Tek Enke Lady, restoranti, që është shumë lehtë për ta gjetur në blok. Në blok, për balë kopshit numër 31, rruga Pjetër Bogdani. Mos në angatëroni, mos në angatëroni me të tjerë që ne imitojnë. Jo, pa tjetër. Pa tjetër që e kanë kujdes. Shu që janë pjatat mrekullueshme, që bëhen në qast. Po. Edhe mbi të gjitha mishi i ushqyer naturalisht, në natyrë, është gjë e madhe kjo. Dhe përgatitja në qas, qoftë edhe në zgar apo në skuqje, është gjë shumë e mirë. Shoqërimi pastaj me koktejlet e ndryshme bën ato akoma dhe më... Dhe një eksperiencë më unike, le të themi. Shumë është vërtet. Shumë e vërtet. Atëherë, çfarë ndodh, mas i luajmë miell, mielli që ngjitet ke pula, ndihmon që të ngjitet veza kur e hedhin ke veza. Po patjetër. Veza pastaj na ndihmon për të ngjitur prap miellin, që merr një uniformitet, dhe i ngelet ajo veshja që ne duhet të japim shije. Jo vetëm aq, por edhe shija përforcohet. Po, bëhet më krokante. Na erza që kemi tek mielli, kështu që tani gjithë problemi kryesor këtu është Shef Enkeleti, se pula është një qik delikate, dhe duhet gatuar. Po, duhet gatuar. Në që përse kemi loje mishi tjetër, është pula është efektnja që duhet kujdes në gatim. Qëfar bëjmë? Që tjetë e plot të gatuar. Kemi nxefur zjarin. Po. E vajin. Vajin nuk duhet jetë nxef shumë, pasi neve e djegim nga jarë që lëmë pullu pa bërë nga brënda. Pikërisht. Dhe pula është rrezikshme në momenti që nuk gatuat. Sa duhet, e? Pikërisht, jo pa qëllime për mandatë. Kemi salmonelën që është shumë e rrezikshme. Po. Por nuk e lëm edhe më pak se ç'duhet. Pasi në momentin që ne e lëm më pak se ç'duhet, çfarë ndodh? Pula në nxehtësi, e hedhim dal nga dal. Pula, kur është nxehtësia e duhur, çfarë ndodh? Rreth 70% e çdo produkti është ujë. Në momentin që ne e hedhim në temperaturën e duhur, ky ujë nga nxehtësia tenton të dalë jashtë dhe nuk e lë vajin që të hyjë, të depërtojë brenda në produkt, në pulë ose në çfarë do lloj gjëje që skuqur. Po. Dhe atëherë ne përfundojmë me një produkt që është vërtet i skuqur, por pa i ndyrë brenda. Çfarë po ndodh? Ne e shohim kjo çon bulza, bulza që kjo është duke i lëshuar, është uji, lëngu që është brenda në pul, po. Që po tenton të dalë, nga nxehtësia vetëm shtyn dhe nuk lejon vajin që të hyjë brenda. Brenda në pul. Është interesante kjo. Për ta njohur, për ta ditur. Është shumë e rëndësishme në momentin që ti punon me vaj, me fritez, shumica e njerëzve kujtojnë se është e dëmshme, nuk është e dëmshme fare. Në momentin që ti ke temperaturën e duhur dhe dita gatuash. Po, patjetër. Çfarë not? Masi neve kemi kavërdisur. Do ta lëm dhe për rreth 2 minuta ke furra. Edhe në qoftë se ka depërtuar pak vaj, në momentin që ti e ke furra, i vaj komplet del jashtë. Dhe pastaj ne e shërbejmë dhe është më se shëndet më pak. Mirë. Këto nuk na duan, vetëm që i kanë pak në gatimet e tyre këto skuqjet amerikanët. I kanë goxha, i kanë relativisht jo vetëm, ha? Furra përdoret goxha. Po. Po këto skuqjet përdoret skuqje për dorën. Shohim me pasere se është një çik problem atë në Amerikë. Për punën e ndyrave të tepërta, por ne
kemi kujdesin tonë. Unë jam shumë i dashuruar mbase kuzhinës amerikane dhe i përdor goxha, dhe s'mund të themi që jam më njësh nosh, po, janë shumë shishme. Ah, po, e ruan elegancën, ha? Po, le të themi, ha? Mirë shumë. Mirë, atëre kemi atëre me këtë mbaruam, mund t'i largojmë. Po. Ndërkohë që pula po piqet, neve do na duhet vetëm koslua. Po. Do na duhet dhe pjata që shërbejmë me cilën do na ndihmoj Klodi. Faleminderit Klodi. Kemi këto erëzat. Erëzat që ne po i quajmë erëzat magjike që kanë para, me të cilat ne dekorojmë. Përveç se dekorojmë këto njëkohësisht lënë edhe shijen e vet ke çdo pjatë. Patjetër. Asos. Edhe me kripën gurme, me përzjedhje me erëzat të ndryshme kështu. Po. E praktikon? Po kjo është pak a shumë ajo, ti nuk po hedh kripë, ndërkohë po ja jep shijen me këto. Shumë bukur. Atëherë kjo, më pas do vazhdoj me koslon. Koslo është shoqëruese për pjatën që neve do bëjmë tani. Dhe kemi dhe groshin, fasulet e zakonshme të shtëpisë. E zakonshme, jo e kuqe, ha? Është fasule kuqe. Ha, është fasule kuqe. Apo e gatuar në mënyrë tradicionale, le të themi. Të cilën e vendosim, e kemi për të shoqëruar, po... Po kështu bukë tu kemi, apo... Tu nuk kemi bukë. Nuk kemi. Tu neve zakonisht njerëzit... Kemi bukën e mjesrit, të cilën e thekim në zgarë, po e japim si pjatë më vedhe shoqëruese, jo në pjatë brenda, do më thonë. Po, qartë. Mund të... A, po të shohim këtu, kjo si vazhdon. Kemi gjendjen? Kjo vazhdon, po pjek vazhdon është duke nxjerr. Po, shumë bukur. Ëh? Këtë për rreth 30 deri në 1 minutë, 30 sekonda deri në 1 minutë e kemi gati. Ka të bëj shumë temperaturë. Ka të bëj shumë temperaturë. Se ndyshe po ti e nxjet vaj i tepërt ajo. Ajo fillon bigje me ngjyrë të keqe, ngjelet pa bër jashtë. Lë aromat të këqija. Po. Kurse në momentin që e kemi temperaturën e dur, çanot vaj nuk është duke depërtuar. Prandaj kjo është duke u skuqur. Edhe ne do bëjmë. Është edhe ka të bëjë me shëndetin në kuptimin e kësaj që temperatura e lartë e vajit, nxjerrja e tepërt e vajit, janë substanca të cilat kalojnë në toksike. Edhe na dëmtojnë, kështu që një temperaturë ashtu konstante është shumë e vlefshme dhe për shëndetin që e ka kujdes shefen Keledi. Shumë, janë dy pjata që vërtet janë shumë të këndshme, edhe të shishme, edhe të shëndetshme, le ta themi. Apo janë? Shumë e shëndetshme, duke përdorur pulën organike, duke përdorur sallatra shoqëruese, fasule... Sallata nuk është se është kush që do t'jetë kjo sallat, mund të kombinohet me tjera, apo ju keni gjetur këtë kombinim? Ne shërbim që, mund të marrësh qëndo, mund të marrësh pas salat, mund të marrësh me pure, me patate të skuqme. Gjithmonë klienti ka të drejtë. Ka të drejtë, ashtu është. Ka të drejtë. Atëherë, këtë e kemi gati. Po. Do përdorim tepsim për ta futur pak në furrë. Po. Të lutem një enë. Shumë bukur, pra në pas skuqjes pak fare në furrë. Një enë, për qëtë dush, ma e diganin. E në Keledi dhe ajo do të bëjë që të ta lëshoj atë në dyre, në? Atëherë, po ta shofim, po. Që ka nëllur? Kjo ka marrë një ngjyrë floriri të bukur. Po. Është kërce, vetëm që në mungon një pirunës dhe... Jo, nuk do e hambani se s'kemi mbaruar akoma. Nuk kemi mbaruar akoma. Të ngacmon! Të do e fusim prapë të furra. Të vërtej të ngacmon. A, të furra, qëfar nëllë? Duke qenë se është ke furra, nga nxehtësia edhe i pak vaj që ka depërtuar në pul. Fillon edhe lëshohet edhe dele dhe pullën e kemi pa i ndyrë fare. Shumë bukur. Mirë, ka rëndësi këto. Ka shumë rëndësi. Shiko, se nga një herë duket sikur i përsëritin vazhdimisht, le të përsëritin dhe le të anguliten. Po. Se janë gjëra që vlenë shumë për shëndetin tonë. Është punë një minuti, shumica e njerëzve këtë një minutë që nuk e zbatojnë, dhe në fund përfundoj me një pjatë shumë të ndyrshme, e cila të sjellë nakati, le të themi, të velbë edhe pak këndshme fare. Po. Në momentin këtë një minutin që neve nuk përdojmë të bëjmë, nxjerrim një pjatë fantastike të shëndetshme. Është një yndyrë shtuar në trup edhe në organizëm edhe na dëmton. Atëherë, e kemi kujdes. Masi kemi marrë. E kemi kaluar pak në furrë. Masi kemi kaluar pak në furrë. I marrim. Po, ja duket ajo. Shumë bukur. Mirë.
dhe këtu kemi disa opsione tani. Pa. Ja, po të shofim këtu kemi ndyrën e tepër që del nga. Atëherë, këtu kemi disa opsione. Unë vezi po pres një nga opsionet. Një nga opsionet është. Me shkoni qik në mëndje. Mund të nëzirim si që kemi. Pa. Thjesht të vendosim ke pjata që unë po e bëj. Dhe të se vazhdojmë opcionin e dytë. Si dhe është opcionin e dytë? Masi e vendosim ke pjata, kjo është një nga opcionet. Pa. Që njerëzit mund të shiojnë këshu si që është. Pa. Opcionin dytë është, ne do e vendosim prap ke tasi, kjo është një opcion. Pa. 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 E të rejshin për të shë, shumë bukur. Kjo është një opcion. Kjo është një opcion. Vendosin si qanë. Si qanë. Njerëzi që nuk kanë qef salsat, që duan shqeto, duan të shirojnë pulën si që është, e kemi këto. Opcionin tjetër cili është? Njerëzit, opcionin tjetër kemi mund t'i shtojmë disa nga salsat i lymë, të cilën do bëjmë tani. Një nga salsat është salsa periperi djekse, ku që do djekse. Po. Që ne kemi salsën e përdoar në shpi, e përdoarim për pjatat të ndryshme. Atëherë, salsën e periperi, fjodit lutëm. Ku e kemi? E kemi këto. Kjo është një salsë speci djekës, të cilën neve tundim mirë para se të përdoarim. Është gati si tabasko apo jo? Është afërsisht si tabasko, po është me trash, me shishme. Po. Ne e prodhojmë vetë, nuk e blejmë. Po. Që është shumë e rëndësishme dhe kjo. Ba dhe kjo jep shi. Edhe specat i marim po të efer makro i barë, po marim dhe pullën. Shumë bukur. Që janë fantastike të përdojnë në mënyrë naturale. Ka në cikjo. E trazojmë. E shohim pak atje, në kamera. E trazojmë, po. Por të gjitha ta që duan pikante, kjo është variant... Do të qëndroj këtu, apo... Kjo është variant i pikante... Jo, pak, sa të razojt, po... Kjo është variant i pikantes. Kjo është kërce, është djekse, është shumë e shishme. Pasaj e shuan me ato koktejlin? Pasaj e, djekësire, në, është djekse, është relativisht djekse. Variantit tjetër është, ne kemi salsën barbecue, që njerëzit mund të zjedhe me salsë barbecue, të dyme. Kemi salsën sweet chili, që mund të lujme atë, kemi dhe salsën Shanghai që mund të lujme atë. Duma thëmë, në një pjatë, ti ke 5 lojë shi është të ndryshme. Mund t'i vendosësh. Mund t'i vendosësh. Vetëm varianti që prisja unë në kubë. Varianti cili? Mendova. Thash do pritet shu në kubik, do kalohi pasaj në salsë, pasaj do mirja një nga ato kubiket unë, do t'a provoja. Ajo është pjesa që ne duham t'a mundojmë pak... Mund t'u bëjt ajo? Po, ajo është pjesa që ne duham t'a mundojmë pak klientin. Ja, mos t'ja lëmë sate. Klienti duhet të lodhë dhe pak me ato, zjarë dhe bisedën. Po, shumë bukur. Kryesisht kjo është një pjatë e bolshme për 2-3 persona. Njerëzit mund të... Mund t'i ndajnë, marrin disa gjera, i provojnë. Po, po, e bolshme është në fakt. E bolshme, me dekorë. Po, po. E shëndechme. Po. Kjo shëqërojt me verë, apo me birë, apo... Kjo shëqërojt me qëfar të duash. Me qëfar të duash, apo me një koktejli. Shumë mirë. Ishte një pjatë shumë e këndshme, mua më përqenë. E më e rëndësishme është janë pjatët cilat bëjë në qasë, veç kohës dhe marinimit. Po, nuk është e thëndi marinosh, e pasi duke pasur këto mjellin me erëza, ke potuaj që të marinuar. Mirë, tani... Kjo është për një shie ekstra. Miqë të dashur, do të shohim të pjatë në grafik dhe do të kalojmë në një kënd tjetër. Do të jemi përsëri së bashku. Por duke përshëndetu me Engeledin, duke falenderuar shumë Engeledin për të pjata te për të shishme. Falenderit juve për... Praktike, më duke në mua, unë ju falenderoj shumë. Do të kalojmë në një kënd tjetër. Qëndroni me ne. Mirë pashëm. Miqë të dashur, kemi kaluar nga një këndë në tjetërin. Kemi kaluar nga kuzhina në barin e restorantit, Serendipity Spaghetti Western. Dhe këtu jam së bashku me dy baristët, të cilët do të na përgatisin koktejlet në përshtatje me pjatat që ne kemi përgatitur në kuzhinë nga shef Enkeledi. Këtu jam me Blandin. Dhe me Evisin. Dhe me Evisin. Dhe me Evisin. Përshëndetje misë vjeta. Dhe kemi dy barisë, kemi në Kristinën dhe Evisin, këtë të janë. Shumë mirë. Saj Evisi ka qëllu turni sot. Ka qëlluar turni sot. Kinematografik. Shumë mirë. Mirë. Përveç, unë mund të temë Blandi, që përveç pijeve të tjera, që ju keni për shumë birën e pukës, që është e mërë përbushme,
Po, unë e kam provuar, është shumë shumë e mirë, e pëlqyeshme, me ngjyre me të gjitha. Gjithashtu dhe vera speciale që ju keni këtu. Kemi goxha vera të mira. Por ne do të përqendrohemi tek kokteilet, pasi juve tha që veç këtyre pijeve karakteristike, edhe që janë të vendit me të gjitha, shumë mirë, domos. Bira e Pukës, përgatisni dhe kokteile apo pjatat mund shoqërohen me kokteile të ndryshme. Unë jam kurioze, ndoshta dhe të gjithë ata që na ndjekin janë kurioz të dinë se këto pjata që ne përgatitëm si tagliatelle për shembull, tagliatelle shpis me po me brinjë të gjizit të furrës që është mrekullueshme dhe pula pikante. Edhe pula pikante, nga ferma, bioferma Kroj Bardh. Ti janë gatime të mrekullueshme dhe të shëndetshme. Edhe të shëndetshme, ashtu është, po. Mirë, tani le të shohim çfarë kokteili do na përgatisë. Tani unë përgjithsi për këto dy pjata kush do të kisha sugjeruar në radhë parë verën, po ju? Po. Verë keni provuar, po, verë të mirë, po, birën puka po, keni provuar. Po. Këto dy kokteile që themi ne me ju bëmë me visin, s'ma mirë mendoj që keni provuar. Bloody Mary mund ta keni provuar, po jo kështu siç e bëjmë ne këtu tek Spaghetti Western, ne tek Serendivil. Dhe këtu jemi, si më thonë, mbahemi për kokteile të mira, sidomos për Bloody Mary. Kjo më pëlqen shumë se ju, kjo tregon që ju keni punoni për të bërë ato kombinimet e përshtatshme. Këtu kemi shtuar diçka, e kemi bërë më, me që këtu është cowboys dhe indian këy. Ky restorant, do tip gastropub i tillë, është i ndërthurje e kulturës amerikane native dhe këta... Po. Të ardhurit, si me thonë, që tashi janë vëndat, në fakt, janë të dy palet vëndat. Po. Që që ne bëjmë disa kokteje, këtu që janë të veçanta. Një nga këto kokteje është Bloody Mary, por i bërë në mënyrën e Spaghetti Western, po. Dhe kemi edhe një kokteje tjetër që quhet Flood Indian ose Indian Breeze, sepse është me gin. Po. Indian Breeze, që quhet Indian Breeze ose me një fjalë është alkolik. Alkolik, po, me gin është ose me raki uni perës. Mirë. Ne po i bëjmë shpejt e shpejto me që poftofen dhe pjatat dhe shumë shpejt ju shumë mirë. Por këto janë dy kokteile që juve përzgjollët për të na i përshtatur pjatat. Ju lutem, Selino, baconin e grillit. Por kokteilet janë të shumta, si që të edhe vetë dhe ne edhe te kokteilet mundohemi të përdorim gjitha gjonat që i prodhojmë vetë këtu. Si që janë këto, edhe këte ne përdorim, për shumë nuk përdorim tabasco fare, po përdorim, për shumë për Bloody Mary, ne përdorim salcën djekse të peri-peri që kemi. Këto, dhe ajo prapë është e prodhume këtu këne. Përveç saj do limon, që limon në shqiptarët, Shqipëria e ka të mrekullueshme. Po, pa tjetër. Të mrekullueshme, fani. Kurse e visi do përdori lajmë. Edhe gjetë e mende. Edhe gjetë e mende. Vot, po, unë do kësha përdorë pa tjetër vot kërruse, po në këtë moment nuk kam këtu. Do kësha përdorë standard, po që kjo Finlandia shumë shumë mirë. Do ja fus pa mas shumë sot, me që është dhe gota e madhe. Përdor, do të bëjmë rof, po, dy kokteile një kostisht, a? Po, një për ju zonja Tefta dhe një për djalin për... Shumë bukur. Dhe ma merë mëndja që do ju përqenë të dyja. Ju thash që ne përdorim edhe këtej, përdorim çdo gjë, për shembull kjo mendja që është këtu, kjo rritet në oborin ton, ju e dini oborin e Serendivil. Po. Mendja vjen që atje kemi gjithë ato... Po. Gjithë ato vazot, gjithë ato... I s'kemi kod, do bëj pak shpejt, mund të harrojnë një gjithë të vogël. Ne Bloody Mary e bëjmë shumë të mirë dhe të veçantë. Por këtu kemi shtuar dhe një detaj tjetër. Në Bloody Mary që do bëjmë sot për ju, ka dhe bacon të shtëpisë që e bën Shef Kledi. Po shumë interesante është. Po. Dhe është një, është, si më thon, përveç që është një koktej, po është edhe një farë sneku, është një. Po, pra, po. Ashtu është. Është një, si më thon, një zgarë. Po, ne bëjmë zgarës. Bacon i jonë i shpic përdoret në salat, përdoret në kesadia, përdoret dhe në Bloody Mary, përdoret dhe në pasta. Edhe në pasta, po, si që bëmë në kompetit. Dhe është e mrekullueshme, edhe vetë, edhe si me thonë në mënyrë këshu individuale, aji është një snack që mund të amash me birë, me verë, me qasë duash. Pikërishme, në përgjithsi ne kemi, nuk e, unë duhet të kujtohem fort, të kujtohem se qëfar nuk e kemi të shpistu, bilem dhe majonezin e bëjmë vetë.
Po, tha, tha shefi, që e kemi përgatitur vetë. Edhe kur jemi në qef edhe muzikën e bëjmë vetë, faktikisht vetë. Tani, ky është bacon i shpis i grillit, po. Po, pse jo, kur jemi në qef. Po, ashtu. Unë këtë tani do ta vendos, nuk do ta kapim se, do ta vendos në. E ngrim pak shumë. Një po e maj për vete se më zuni nepsi. Pa tjetër. Shumë e veçantë, ëh? Pa tjetër. E veçantë shumë. Ja ku kemi dhe... Sekond se nuk e kam... Ma falë një, jemi qik... E veçantë shumë. Opa? A, tjere, në t'i bëjmë dhe një dekorim të fundit, një domate në formë zemre, e se dhe vete kemi zemre në madhe. Pa tjetër që e kemi shumë të madhe. Okay. Dhe kjo e fundit fare. Mm. Unë i lajt duar zdo 20 sekonda. Okej, okay, tani unë do t'i hidhja dhe pak. Ha? Po, edhe pipa të pakje. Me që jemi kështu t'i vëmë një... Ja, pra, mund të themi... Pa tjetër. Dandi, pse duhet të vim ne këtu në këtë restorantin tuaj, në barin tuaj? Ha? Unë do vija për shumë arsye. Po, arsyeja bazë është këtu është çdo gjë e bërë e shpisë, çdo gjë për çdo gjë ne përkujdesemi që nga fillimi në fund. Që nga mishi që përpunohet këtu, që blihet dhe lihet të maturohet, që nga bacon i shpis, makaronat janë të shpis, salsat janë gjitha shpis, pas është dhe lokali bukur. Është dhe bukur, personeli, ne nuk jemi, po, nuk jemi klona, këtu nuk jemi lolo, po jemi gjithë, jemi me gjithme në natyra shumë të mirë, në pozitive, në përgjithsi, njerëzit të ndihen shumë mirë. Kush ka ardhur? Ka ardhur prapë. Edhe personat që janë dhe kapriqosë, si puna ime. Blan, unë them që ato tani mund të lënë ftofen, kështu që me këto dy kopteje do ju shkojnë këtë nga pratë djalit, sepse ja pa synin e kishte qef gjëra me vodka, kurse ju do ne të bëjmë të fllatin. Do të shijojmë patjetër. E me këto aroma të mrekullueshme, edhe lojet e pijeve dhe të kokteileve që ju përgatisni këtu, unë ju falenderoj shumë, shumë, shumë. Po kjo bën që ne të vim përsëri. Apo ja? Me atë du? Faleminderit. Faleminderit. Mirë se të vini, mirë se të vini. Ju presim edhe në kokteje të reja, në gatime të reja nga Chef Kledi dhe nga Çuna Gotat e Banavës. Faleminderit. Edhe mirë se të vini në Serendipity Spaghetti Western. Ju presim. Me gjona të mira, nona e gjonave të mira. Ashtu është e vërtetë. Miq të dashur, ne largohemi këtej me këto shije të mrekullueshme dhe ju kujtoj që nesër do të shihemi përsëri së bashku. Mos harroni të vini këtu te Serendipity Spaghetti Western. Mirupafshim.